Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Antarësimi i Kosovës në NATO si dhe situata sigurisë në rajon kanë qenë në fokus të takimeve që presidentja e vendit Vjosa Osmani ka pasur me liderin e shumicës parlamentare në dhomën e përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës si dhe me disa kongresist e senator. Gjatë takimit me kongresistin Hoyer, ky i fundit ka siguruar Osmanin për mbështetjen e SBA-s si dhe domosdoshmërinë e mbrojtjes së demokracisë e lirisë, e cila në Kosovë është arritur pas shumë sakrificave. Në takim po ashtu biseduar rreth zhvillimeve në kontinentin evropian pas luftës në Ukrainë. Ministri i punëve të brendshme Xhelal Sveçla ka thënë se sulmet ndaj zyrtarëve policor në veri janë nxitur për shkak të vendosjes së ligjshmërisë në atë pjesë dhe kanë qëllim destabilizimin e vendit. Duke raportuar në Komisionin për Siguri, Sveçla paraqiti sukseset gjatë një viti të qeverisjes. Ai tha se primare ka qenë forcimi institucioneve të sigurisë nëpërmjet rritjes së kapaciteteve. Ai para deputetëve theksoi sukseset që sipas tij janë arritur në luftimin e krimit dhe korrupsionit. Ballkani zgjohet me tre kryeministra e tre kryetar parlamentesh shqiptar. Kjo pasi me zgjedhjen e një ditë më parë të Dritan Abazovicit nga kuvendi i Malit të Zi si kryeministër, tashmë ky vend bashkë me Kosovën e Shqiprin do të jenë në nëndheqen e shqiptarve. Ballkani Perëndimor sot u zgjua pak më ndryshe. Katër shtetet të këtij rajoni, shpesh të trazuar, tashmë do të drejtohen nga shqiptarët. Kjo pasi me zgjedhjen një ditë më parë të Dritan Abazovicit nga kuvendi i Malit të Zi si kryeministër, tashmë ky vend bashkë me Kosovën e Shqiprinë do të jenë në nëndheqjen e shqiptarëve. Por jo vetëm kaq. Tri shtetet të këtij rajoni kanë edhe kryetar të parlamentit shqiptar. Përveç Kosovës e Shqipërisë, edhe në Maqedoninë e Veriut, kryeparlamentari është shqiptar. Madje në këtë të fundit, edhe zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme është shqiptar, ndërkohë që në qeverinë sapo krijuar të Malit të Zi, disa prej ministrave janë gjithashtu shqiptar. Në anën tjetër, me zgjedhjet e mbajtura në një qendër votimi në Tërnos të Bujanocit, nëse rezultatet e zgjedhjeve certifikohen, atëherë në Parlamentin e Serbisë gjithashtu pritet të ketë edhe një deputet shqiptar, njësoj si kurse në Kroaci, ku një deputete në Parlamentin atjeshëm është shqiptare. Lumturim për një gjë të tillë nuk e fshehu as kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Kush do ta kishte besuar dot deri dje se Ballkani me 6 shtete do të kishte 3 kryeministra shqiptar? Na takon ne të japim provën si ndërtues të mirë urash për paqe mes të gjithëve e mirëqenje për të gjithë, deklaroi Rama. Të enjtën e 28 prillit 2022, Dritan Abazovic u votua në kuvendin e Malit të Zi për kryeministër të këtij vendi. Ky është kryeministri i parë shqiptar në historinë e këti shteti. Në kabinetin e kryeministrit të ri të Malit të Zi, Dritan Abazovic, do tjetë edhe shqiptari Fatmir Gjeka, i cili do drejtoj ministrin e të drejtave të njeriut dhe të pakicave. Si pas ti, zgjedhja e ti në krye të ekzekutivit në Malin e Zi, duhet të shikohet si një gjë pozitive dhe është një shembul për të gjitha shoqërit balkanike dhe të ardhmën e tyre evropiane. Flasim për kryeministin e dalin, kjo ka tërgu me sjellje, me vepra, me dignitet, me shumë gjëra që një politikan fitoi besimin si që ka fitu kjo sot tjetë kryeministër i Malit Zi. Ta pranoj shoqëria malazeze, një kryeministër i cili deklarohet që i përket pakicës shqiptare në Malit Zi dhe tjetë kryeministër i vendit. Por mendoj që me zgjedhjen e tij këtu ka fitu jo vetëm shqiptar, është kënaqëri për ne, por ka fitu shoqëria malazeze, mendoj që është arritja më e madhe e shoqërisë malazeze në Mali në historinë e vet si shoqëri me këtë zgjedhje. E Shaib Kamberi ka fituar mandatin e deputetit në kuvendin e Serbisë pas rivotimit në Tërnos të Bujanocit. Me këtë rast ai tha se nëse Serbia ndron qasje ndaj shqiptarve, njëjt do të veproj edhe ata. Megjithatë Kamberi është pesimist se do të ndodhë një gjë e tillë.
Nëse Serbia ndryshon qasjen dhe shqiptarëve, natyrisht që duhet ndryshuar. Në një Serbi autoritare të Aleksandar Vučićit, e cila mohon të drejtat elementare shqiptarëve, unë mendoj se duhet vazhduar rrugën dhe paraqitjet e njëjta, duhet trajtuar problematikat e njëjta të cilat janë trajtuar edhe në përbërjen e kaluar të parlamentit republikan. Prandaj unë pres se si do të jetë në radhë parë qasja e qeverisë re, çfarë përbërje do të ketë ajo qeveri, çfarë do t'i ofrojë pakicave në veçantë shqiptarëve për të parë se cilën çfarë qasje ne duhet të kemi në raport me qeverinë. Kryesia e Kuvendit mban mbledhjen e radhës në të cilën janë parapar 8 pika të rendit të ditës. Në rend ditë janë pikat e papërfunduara nga disa seanca plenare, si dhe përgatitjet për seancën e re të radhës. Kryetari i Kuvendit Glauconi Ufca ka pritur në takim një grup të afarisëve gjerman të cilët do të qëndrojnë në një vizit 4 ditore në Kosovë. Pas këtij takimi, delegacionin gjerman e pret në takim edhe ministri i punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvala. Lidhja Demokratike e Kosovës organizon sot konventën programore Lidhja për të ardhmen. Në këtë konvent, si pas zyrtarve të kësaj partije, do të hapët debatit gjithë përfshirës rreth vizionit, orientimeve themelore dhe platformës programore të LDK-s. Konventa do t'i zhvilloj punimet më 29 dhe 30 prill 2022, ku janë tëftuar të gjithë delegatet e kësaj partije, antarët e këshillit të përgjithshëm, antarët e kryesis, kryetarët dhe kryesit e degëve, deputetet e kuvendit të Kosovës, kryetarët e komunave nga radhët e LDK-s, asamblistët e kuvendeve komunale, grupet e ekspertve, themelues dhe strukturat e tjera të lidhjes demokratike të Kosovës. E deputeti Partisë Demokratike të Kosovës, Mërgim Lushtaku, deklaroi se skandali raportuar i ambasadorit Martin Berishaj po ndikon në imazhin e vendit dhe raportet me shtetet fqinje. Mas shumë të ndikon në raportet me shtetet fqinje, dhe sigurisht në këtë pjesë du të kemi kujdes një si shtetë. Ne du të ruajmë së pari shtetin dhe imazhin e shtetit tonë, si du mas me shtetit e Evropës në këtë drejtim. Dhe unë vlerësoj që është një prishje në këtë aspekt, për arsye se një ndër përfaqësues të shtetit që është ambasador në Kroaci, është përfshirë në këtë skandal. Dhe sigurisht, ndërsa në lidhur me këtë pjesë, unë e shoh të arsyeshme, jo vetëm dorëheqjen e tij morale, po më shumë edhe shkarkimin, apo edhe pezullimin, apo largimin nga detyra nga qeveria e Kosovës dhe nga presidencia, për arsye se ne më të rëndësishme duhet të kemi marrëdhëniet me shtetet fqinje dhe me shtetet perëndimore se sa, që duhet të kemi në raport me një zyrtar publik. Kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës Adhehy Kolli deklaroi se kras dialogut social ata kanë edhe masa tjera me të cilat mundohen të arrijnë qëllimet e tyre. Megjithatë ai thotë se është një derë vogël e dialogut me partnerin e tyre social qeverinë që ti arrijnë kërkesat e tyre që sipas Kollit janë shumë të arsyeshme. Fillimisht po them se është një derë vocër e hapur për dialogun social. Ne kemi fillu pak që të dialogojmë me partnerin tonë social për kërkesat që janë shumë të arsyeshme. Ligji i pagave, ky ligj që e rregullon sistemin e pagave në Kosovë dhe rregullon edhe të punësuarin në Kosovë, mandej kemi sigurimin shëndetësor i cili është aprovu në vitin 2013 dhe ende nuk është gjetë një fond që duhet ai fond t'i kry obligimet për sigurimin shëndetësor, si dhe një ligj i skemave pensionale të viteve 90 i cili i diskriminon kryesisht shqiptarët. Tash janë këto kërkesat tona që janë shumë të arsyeshme edhe mendoj se nuk janë shumë barë më dhe për shtetin. Ndrojmë temë. Klina u trondit mbrëm nga një vrasje që ndodhi rreth kohës së iftarit. Atje mbeti i vrarë një 23 vjeçar dhe u plagosën dy vëllezërit e tij.
Për rastin deri tash janë arrestuar 5 persona. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 20:43 minuta atëherë dhe kur ishte njoftuar policia se në Klin ka pasur të shtëna armësh dhe të plagosur. Sipas raportimeve të mediave, i vrari dhe i plagosur janë vëllezër mes vete. Ata raportohet se kishin dalë për iftar me familje në një restorant në parkingun e të cilit edhe ndodhi rasti tragjik. Vazhdojmë me lajmet të tjera. Pas testimit fundjavën e kaluar nga Komuna e Prishtinës se si mund të funksionoj krijimi i një unaze një kahore, komunarët thonë se kanë marrë rezultate të mira që shpejt pritet të funksionalizohet. Qëllimi, sipas nën kryetarit të Prishtinës, është të krijohet hapësirë më e madhe këmbësorëve, ciklistëve e të tjerëve që nuk përdorin vetura. Në fundjavën që lam pas, komuna testoi shndërrimin e unazës qendrore të Prishtinës në qarkore një kashe për automjetet. E kjo mënyre funksionimit ka shumë mundësi të kthehet në qarkullim të përhershëm në kryeqytet. Sipas nënkryetarit Alban Zogaj, dy korsi do të përdoren për automjete, një korsi për autobuset urban dhe një korsi për këmbësorët e mjetet alternative, si që janë bicikletat e trotinetet. Pra do të kemi një ridizajnim të komplet qarkullimit dhe të komunikimit në Prishtinë. Shumë qytetet tjera të botës funksionojnë në format të tila, pra bëjnë qarkullimin një kahor të, sidomos të qarkoreve të brendshme, në mënyrë që t'i japin një lëvizje më të shpejt qarkullimit ose komunikacionit të veturave, po dhe të mjetëve tjera. Zoga i thotë se komuna po mendon të ja përparësi personave që nuk përdorin vetura, duke liruar hapësirat publike, sepse si pas ti, mbi 70% e qytetarve në Prishtinë nuk përdorin vetura. Shumica e qytetarve të Prishtinës e kanë mirëprit këtë funksionim të ri të komunikacionit, sepse normalisht lirohet hapësira publike dhe një prej kërkesave kyçe të qytetarëve të Prishtinës. Kërkesa e vazhdueshme e tyre është që të lirohen hapësirat publike në Prishtinë për ecje, për të dalë me fëmijë, për të qëndru më gjatë, pra të krijohen parqe urbane, e kjo neve na jep hapësirë për të kriju parqe të tilla urbane. Testimi qarkorës një kashe, sipas nënkryetarit Alban Zogaj, ka qenë i suksesshëm, sepse nga ky testim janë grumbulluar të dhëna, të cilat do të ndikojnë në vendimin final për mënyrën e funksionimit të komunikacionit në Prishtinë. Zyrtarë të NATO-s deklaruan se lufta në Ukrainë mund të zgjasë me vjet. Ndërkohë për shkak të vetos ruse, OSBE ka njoftuar se përfundon misionin në lindje të Ukrainës, ndërka që raketat kanë goditur Kievin pas përfundimit të konferences për bashkët të sekretarit të OKB-s dhe presidentit të Ukrainës. Alianca Veri Atlantike përmes zëvend sekretarit të përgjithshëm Rumunit, Mirce Gjoana, ka paralajmëruar se konflikti në Ukrainë mund të zgjasë me vite. Ndërkohë që Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë ka njoftuar se do të jap fund misionit të saj në lindje të Ukrainës, pasi Moska ka vënë veto për zgjatjen e këtij misioni. OSBE ka pasur një mision vëzhgimi tash e disa vjet në lindje të Ukrainës, i cili luante një rol kyç duke ndërmjetësuar armpushimet dhe duke punuar për të zbutur efektet e konfliktit tek popullata civile. Sa i përket situatës në teren, në kryeqytetin Kiev ka pasur sulme raketore, madje në kohën derisa për vizit ishte sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres. Raketat kanë goditur objekte banimi, ndërsa raportohet edhe për 3 persona të lënduar. Raketat kanë goditur rreth një orë pas konferences së përbashkët për shtyp të sekretarit të OKB-s dhe presidentit Ukrainas Zelenski. Sekretari Guterres e ka kritikuar Këshillin e Sigurimit për dështimin në parandalimin apo ndërprerjen e luftës. The Security Council failed to do everything in its power to prevent and end this war. Dërsa Ministri i Punëve të Jashtme i Ukrainës, Dmitro Kuleba, sulmin e raketor në Kiev e ka quajtur një akt të urryer e barbar. E presidenti Zelenski ka njoftuar se janë identifikuar 10 ushtarë rusë si të dyshuar që kanë marrë pjesë në krimet e kryera kundër njerëzve në Buqa.
Të nderuar shikues, ne këtu ndërpresim këtë edicion të lajmeve për të lidhur drejt për drejt me Lidhjen Demokratike të Kosovës, e cila organizon konventën programore Lidhja për të Ardhmen. Ju qëndroni me RTK.